Mirë vim në studio. Sigurisht me miqë që jemi mbushur plot në panelin tonë, kemi libra për të sugjeruar plot, kështu që duam vëmendje deri në orën 9 kur do të jemi bashkë. Jemi me zotin Rexhep Hida dhe me Blendi Nallbanin, një figurë karizmatike, historike e Tiranës dhe jo vetëm, aktualisht drejtori i klubit Studenti, faleminderit. Mirëse u gjeta. Faleminderit shumë simpatike edhe me Tiranën që do ndryshojë në një farë mënyrë. E futbollit, themi, lëm këto tjera që flasim pak më. Ne doja lëm kohës, ne jemi për drejtimin e dur, kështu që flasim bravo. Po, po, kjo i thënë kol, po që në fillim. Që bëndoj sugjerim libri, Gerti. Për më shkënaqësi, sepse kam qenë tifoz herët me Tiranën, kështu që. Me Blendin, edhe me Tiranën. Po, me Partizanën e me Tiranën. Me Tiranën kam qenë, thëmë drejtë, për një ditë, për një epokë. Zotri Rexhep, të paktën botuesi i fanolit, të paktën një kurështi interesante, sepse ke botuar të gjitha vëllimet e Freudit. Pse zgjodhe Freudin dhe sa vëllime ka pasur në total, dhe gjitha kanë ardhur në Shqipë? Së parë du të falenderoj që kam dhënien time në këtë studio kaq të respektuar, që ndiqet me aq kurështi dhe me kënaqësi nga mjaft të rishikues në të gjitha ambientet, në shumë ambiente e mjedisë shqiptare. Së dyti në vejim të pytjesu i lidhër me botimet e shtëpisë botuese fanoli dhe kërësisht të veprat të Sigmund Freudit, motivi arsye nga cilë jam nisur është paka shumë kjo, ajo nga cilë jam nisur për gjitha botimet e mija. Unë kam punuar dhe me parë në shtëpinë botuese shtetërore, në infrashin, pasaj enciklopedike, dhe e dhjetë e qa mëngon në Shqipëri. E dresia mëngur ishte dresia mandarë në shekullin 20, rusti kamiu i sartët me cilët u në nisa, edhe dhëtësia psikoanalitike, psikoanaliza, dhije se qarë filozofës bëtoshin në atë kohë, dhe naturisht edhe kanë lutë rolën dhe vetë, të mirë të keqë, për kanë lutë i rolë, edhe më ngonin veprat të tila që ishin në themelë të edukimit filozofike, psikologike në gjithë botës, edhe mos në përëndim, si të babajt e psikoanalizës zikë për në forajt. Me kjenë se këto vepra më ngonin, unë me ndosat i sjellë në Shqipë. E kam nisu sot kemi në dorë të tanë respektueshme të Sartrit, të Prustit, Shqiprura nga përkësuj shqyurët të rentuar, si Edmond Tupja, Diana Quli, Petrit Sinani, të tjerë dhe për këto ambasadar francesë dhe shtetëri francesë nga ka vlerësuar me një qëfim të lartë në kuadrin 100 vjetorit, të lindjes e Kamys. Pastaj, duhet përkësuar edhe me veprët e qështash të psikoanalistit Sigmund Freud. Ne kemi bëtuar 23 vëllime, më ngondë në një 2-3 vogla, një kjoa zuara në gojë pak më parë. Në diskutohet pak më parë në lidhë me këta ka dhe ndo një munges të votimet në Shqipë. Edhe bëllimit me letra, letërkëmbimi, pa i nuk është shumë i rësishë. Janë të gjitha të plota e të Freudit? Seria Freudit paka shumë... Pse Freudit dhe jo Nietzsche? Po se Freudit është babaj i psikanalizës, babaj. Po edhe nga Nietzsche kam. Në vijim e kam pasuar me veprat të Nietzsches, me veprat të Fromit, të Jungut, e gjithë kolana e filozofët dhe psikologëve të nëlluar, paka shumë është batuar nga është pia batuse fanoli. Po kështu si shtashtë dhe vepra të filozofët shekullit 20, filozofët tjerë shekullit 20, që është Sartri, se këta janë dhe filozofë, ju e dini, edhe si e moderne, ndryshon të rrisia klasike, sepse është dhe filozofi, edhe letërsi. Dhe më nuk është letërsi ki luan me personaje, është letërsi ki luan me ide. Kështu që paka shumë tematika... Edukon edhe jep mesajë, apo jo nuk është thjesht një letërsi e bukur për momentin dhe kaq? Ashtë pa, është një letërsi, ju e dini, është letërsi elitare, paka shumë konvergon, takon me psikanalizm, sepse është letërsi e thelësive. Për të dyja këto, gërbojnë e thelësi, pra në qofë se letërsi e klasike, apo filozofie klasike, analizot është e kërinë në cipërfaqje, pra në gjërsi, letërsi e moderne, edhe filozofia moderne, apo psikanaliza, gërmon në thëtësit shpirit njëriut. Si kurse është këllibër që unë kam në dorë, apo jo? Psikanaliza për fëmi? Për fëmi. Beqë është e ka një vlerë të veçantë, apo jo? Kjo është një libër që sa po ka dalë, është një shka tjetër, kjo është e vajza e Sigmund Freudit, ajo është marë vetëm me studimin e psikanalizës të fëmiit. Janë studimet më me emër në botë, studiohet dhe analizohet dhe gjitha institucionet arsimore dhe edukative dërgëmtare. Ta ne i vjen dhe rezusin shqiptar, shpresojmë këtë dënimojmë dhe prindit dhe familje dhe edukatorët në këtë lirë. Një psikoanalist, ku ref më shumë, pak të një e keni parë? Po pa tjetër, ju në shofë të gjithë librët. Ajo i merë edukim në fëmijë dhe në gjitha aspektet. E fëtonë që nga që kur lindë fëmija,
ose më saktë që kur është mbarkullën nënës, edhe në gjitha etapat. Gjithë të shikartur nga vajza e Freudit. Edhe po, edhe është një vepër shumë e rëndësishme. Shpresojmë që thashë ju vim ndihmë familjarë, edukator. Pra është edukativ të gjitha, apo jo? Jo, është si manual. Është një manual që cilë do të kënë ndorë të gjithë. Është shkruar thjesht, ëmbël, qartë, nuk është i ngarkuar, kështu që mund ta lexojnë të gjithë. I vlen. Dhe natyrisht është një lloj manuali shumë i rëndësishëm, por Freudit ju thatë në një mënyrë ky është biznes, por sa të prirur kanë qenë shqiptarët që edhe ta tërheqin në një mënyrë, jo thjesht për të bërë thirrje, por thjesht në interesin. Në fillim e kam nisur me disa brosura të vogla, siç bën perëndimi, ju e keni parë, siç bën perëndimi brosura fare të vogla, domethënë 78 faqe. Dhe nga këto brosura janë mbetuar rreth 60, pra ndan 60 cop. 60 tituj. Edhe kur janë bëtuar ato brosura të vogla, në një gjutë thjesht, qartë, në ato janë shitur shumë. Edhe shumë njerëz që mendoj se kanë marrë informacion nga Freudi përmes këtyre brosurave. Pastaj, unë mendova ta riorganizoj këtë material, edhe ta bëj në vëllimin të tota, motive më serioze. Tani shitja e tyre është shumë më ngadalshme sepse kanë shuar kuriozitetin dhe njerëz di kanë. Po më thënë ka një fashë. Është vëllimi i plot. Ka një fashë. Dhe ju keni gjithashtu keni shkuar pas Zoti Rexhep, shumë intensivisht edhe një autor indian. Me shumë vepra, një autor indian, ndoshta nuk di të them pak të njohur për shqiptarët, por shumë të njohur ndërkombëtarisht. Në kohët e sotme, ju me të drejtë, zotë në gojë, filozofi më me emër, që dominon të gjitha mjediset në përëndim, si nëmës, po dhe në lindje, në universitetet, në simpozume në familje kudo, është filozofi indian-amerikan, është me origjinë indiane, por ka predikuar në Amerikë rreth 12 vjet, është Osho. Osho. Tanë Osho është një emërtim që ai ka vënë vetes, ai ka një emër shumë të gjatë, që nuk po. Po për të mbajtur mend. Po, pa ai me këtë emër njihet në botë, Osho. Filozofia e tij është shumë interesante, është ndryshe nga të gjitha predikimet filozofike me të cilët jemi mësuar tashmë, sidomos ato perëndimore. Ai e thotë vetë që unë e kam nisur me psikanalizëm, në thelbë të filozofisë të jetës, meditimi aktiv ose dinamik. Ja, ku e kemi edhe librin për cilin po flasim, Arti i ekstazës, meditimi, nga Osho. Është një nga serit e shumë libra, po? Thelbi i predikimeve ti është ky, që njeriu duhet të qirohet shpirtërisht, duhet të qirohet nga brënda. Dhe që të qirohet nga brënda, aji sugjeron për këtë të duhet të ndjekim dy rrugë. Së pari, meditimi, që është zgjimi njeriu nga gjumi që në cilën kanë zhytur paragjykime shoqërore, edhe marrëdhëniet e lira me njerëzit, përfshirë edhe marrëdhëniet seksuale. Megjithatë, nëse kjo është pjesë e aspektit menus së tij që ofron ky shkrimtar i cili ka titull shpërndar në gjithë botën. Ai është një filozof sot që lexohet në gjithë botën, është filozofi më i madh, më i përhapur, dhe mendoj se sjell mësime shumë vrefshëm. Kam përshtypjen që jeni më i prirur te bota filozofike, zoti Rexhep, sesa te pjesa artistike? Ndoshta edhe nga background juaj i puna e mëparshme. Fatmirësisht apo fatkeqësisht, siç thatë ju, unë duke qenë se kam qenë i prirur gjithmonë të gërmoj thellësitë, siç e thash, më ka pëlqyer edhe si thellësive dhe në radhë parë filozofia, e cila gërmon në botën e brendshme dhe jo në sipërfaqe. Siç e përmenda, edhe veprat që dominojnë, që sundojnë në tematikën e botimeve të shpisë botuse Fanoli, janë dhe për të lësis moderne, pra Sartre, Camus, Kafka, unë kam përkëtë vetë Kafkën, përveç ditarit përshkinit që ju e këni zënë gojë dhe në jemi. Duhet në betet rekord, ditarit përshkinit në shqitje. E, ka patur shqitje. Po më shumë se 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 shqitje. Ka i johon. Rekordit më të matë ka patur të leximi, se më ka thënë njëri, që në librin që bleva, të kanë lezuar 20 vetë. Që disë të kësha marë taksu. Kalon stafet. Po. Da qënë edhe klubi studenti, se që interesante, do kryoj tjetër për masë. Edhe klubi përveç një progresi të dukshëm, fale edhe në Albani. Do shkojmë publicitet, do vazhdojmë në pjesë pak më vonë, zoti Rexhep, dhe me në Albanin pas pak, angacmojmë pak, sepse është fantastik, interesant, pas pak. Ka vazhduar biseda, bised e ngrot, apo jo? Ti ke parë pak sport, si në tërsi, femrat në tërsi, po në Albani. E ka parë gjithë, do thuash. Ta rekordin e Wembley, në qarë moshe e luet në Wembley? 17 vjeç. 17 vjeç në Wembley, zoti Rexhep.
Ashtu pa zili. Ky zotria këtu. Ashtu pa zili. Ore, unë të shof shumë në televizor ty tani. Si është kjo histori? Ma sjaron pak ti mua të shof të shof aktiv dhe ndoshta edhe me dëshirën brenda për të, duke shmangur spektrin politik, po me dëshirën brenda për të bërë diçka realisht për atë që të dhëm dhe të diek për sportin. Tash Gerdi, unë ju falenderoj herë për ftesën. Që më bëtë, unë jam me që pëmë thuj që ju shofë shumë shpesh në televizor, unë jam zgjedhur dhe në stafin kryetarit të bashkisë. E kryetarit nuk është bërë akoma? Të kryetarit të bashkisë. Ore tani e lëndën se kemi... Të kryetarit të bashkisë, zoti Erjon Velia, jam kandidat për këshillën bashkiake. Unë jam për zgjedhur ke stafi Erjon Velisë. Ashtë. I kryetarit bashkisë. Pra e gjithur drejtimin, e thashë në start. Me gjitha të pjesa sportit është një gjenes shumë interesante. Të shi pjesa sportit... Se pak e shofin shumë me sportit. Ne, se unë vijin, më thonë, nga fusha e sportit që tash më djetë. Dhe dhe u bëjnë augurimi bukur, nënë një premtimi cili duhet shkoj dërinë. Një premtim që, po, unë isha dhe premtim, se në atako që t'jemi faktikisht aty. Dhe regjia mund t'a përcjeli ca pami nga kronika e djeshtë të Tirana Olympic Park, po. Unë kam qenë edhe kandidat për deputet në partijin socialiste për njësin nëmër 8, i përzjedhën nga kryeministri Rama. Si projekte, them, dhe më thonë, për këto 18 muaj besoj se kemi bërë shumë, gjë që të cilën nuk e bënë edhe të tjiret me vite me radhë, është i do t'i themi gjërat të shusit që janë. Kemi bërë shumë për... Shumë? Për sportin, shumë, për 18 muaj. Për 18 muaj? Pa. Që dhe thotë pritët të ndodhe dhe më shumë se kaqë sa ne kemi para, apo jo? Jo, projekti... Në atët qëpar është planifikuar. Projekti cili djedhë në Albani ka qenë dhe prezent, në? Po, është një projekt shumë, shumë i madhë. Projekti është fantastik, por dhe në do ko pak të në qatë i mbërën. Të shi do ko, se ato nuk më nëbohen, më thonë, me një të ngrejtur dorën. Ato duan dhe kohën e vetë, mirë po unë kam shumë besim të kryeministri Rama edhe të kryetari i bashkisë e Velije. Sepse janë njerëz që me të vërtet, jo vetëm për sportin, jo vetëm për sportin, për edhe për fusha tjera, dhe më thonë, e kanë treguar veten që janë taftë që t'i bënë gjithë. Më thamë shtesë, më thamë dhe unë të qërë? Po, pa tjetër. Jemi në tokë kronometri, zërë që të lutëm. Kjo është e vërtet, sepse edhe në fushën e bëtime, letërsisë, ata kanë dhe në kontribut të rësishim, e kanë mështetur, për e të paru hapi fund për mështeten e bëtimeve në Shqip, të përkëthimeve, dhe kanë organizuar dy panajire, në barë të janë në kështë vëdhjim panajire, pra, duhet a mështetë zotrinë. Gerdi, unë jam... Këto janë pamjet nga pjesa e djeshme, në faktë, unë e lanë qojnë aspektin, jo se, naturisht, prezent, kushtoj, do t'ishte zdo kryeministër, i cili e lanë qojnë dhe mbështeti këtë, do t'ishte prezent zdo kryeministër, për faktë është që projekti është shumë i mirë dhe mbledhë zdo gjë. Projekt, ha. Jo, e kisha të këtu, në debatet që bëjmë e kolegët, blendë, thëmë, në këtë aspekt, stadiumi Elbasanit u bë, ky Shkodrës ka nisur, mbaron dhe ky projekti dhe një farë mënyre, mbaron detyrimi për sportin. Ja, nuk mbaron, ky është vetëm fillimi. Mun kemë qika të tjera në plan, apo jo? është vetëm fillimi, dhe më thonë, këtët muaj, është vetëm fillimi. Me thonë drejten, u bo se bep një ndeshje me Gjermanin, me veteranë të Gjermanisë, që unë pash, me thonë, unë isha dhe pjestar i ekipit kombëtar tonin, me Gjermanë, që luajtëm Elbasan dhe kam metë shumë i habit, ishte hera parë që unë shkojshë që e parë stadiume, me thonë, unë në bona ka që vjetë që luaj, vetëm jashtë mund të shofë shu stadiume, shkushtet e gjitha. Me thonë, është që jemi të sinqerë. E tu morët shkak, apo jo? Jo, nuk është puna vetëm tu morëm shkak, unë kam të projektet, me thonë, që kemi edhe rionit, me thonë, që ka për fushat e sportit, për ambjentet sportive në njësit të ndryshme, ke programi që ka parashtruar edhe i, më thonë, si kryetar i bashkisë, jo si kandidat për kryetar bashkije, si kryetar i bashkisë, sëpse është i... Kandidati, oke, ka një projekt konkret i cili ti ashtu e thua, po në mënyrë etike, profesionale, më duhet të them që është... Unë ashtu e them, Gerti, unë nuk kam dalur të shi që, më thonë, që dalë, më thonë, si për tjerve, po unë, më thonë, drejten, unë kam 25 vjetë që me me sport, kam 25 vjetë pavarësirë se unë luaj e sport, nuk ka rëndësi luaj ke Tirana, ke Partizani, ke Dinamo, ke studenti, me që jam dhe pjesë e studentit sot, më thonë, drejten, flasim, asë si gjo nuk kam bo për sportin, në ato që ishë. Okej, Blend, më shuaj një kuleshtje, unë kam pasur edhe në studion e sportit, në minutajin e shdo të djeli, kisha dhe presidentin Alili të djelen në mbrëme,
i cili mbulon Tiranën, dhe me që je pjesë e këti stafi, a shmenduar diçka për ekipet e Tiranës? Tështi, Erion dhe Elijaj, pikësënimin e vetë, një ndër pikat kryesore që ka për ekipet të kryeqytetit, nuk është vetëm ekipi Tiranës. A? Jo vetëm Tirana. Jo vetëm Tirana, është Partizani Dinamo, edhe studenti, bile tha Tirana, tha studenti, Partizani, Dinamo. Domethënë vunin ne studentin, meqë isha unë aty. Po, nëse nuk ka rëndësi, rëndësi ka domethënë dhe bagazhi që ka ai dhe pikësinimi që ka ai domethënë për se tash të themi drejtën, të katër ekipet janë të kryeqytetit. Ë drejt. Është punë tjetër me që janë darë në kohën atëherë jo Tirana, është e bashkisë, e ish komitet, e ishte e ka qenë atë, jo, ke Partizani, Ministria Mbrojtjes, Dinamo, rende, më thonë, ka hika jo ko, nuk ka rëndësi, më thonë, gjithë se cila do mori atë, qëfar i takon, por, mu më përqenë, unë kam parë misionin, më thonë, drejten, jam habit, jam qudit që unë jam mi kungush me Halilin, më thonë, që është dhe turp të shqit, një bashki për një ekip, si Tirana, t'jabi 3 milion e 600 mijë lekë vjetra, më thonë, unë kam gjetë sponsor, ke studenti, për Kupat e Europës, për volebolin, nuk ka rëndësi për basketbolin, etjere, etjere, etjere. Në më thonë, edhe mi kanë thonë legët pak të kli fare, me që, në më thonë, i sponsor, jo t'jabi bashkia, për ekip në Tiranës, 3 milion, 600 mijë lekë vjetra, që si dalin asë për letra dhe, në më thonë, për ljapsa, për të shkruj, në më thonë, nuk e kuptoj dot, unë ala nuk e besoj, në më thonë, turp TV, po tjetë shu, që ashtu mund tjetë, edhe ashtu është. Në nënë është një turpi madhë, të shimë nuk e di, ju gjikoni vetë. Në mëdhenë, me pak fjallë, sepse kjo ka qenë debati madhë, erpasere në gjdo moment, ka qenë debati madhë, do të trajtojnë të gjitha klubet e Tiranës në i farmyre. Programi është do të trajtojnë të gjitha klubet. Tirana ka vëndën e vetë, se djetë të më thonë që Tirana është, është Tiranë, dhe Partizani, dhe Dinamo. Dhe studenti nuk për e ndajtë, më thonë. Por nuk do të mbetën pasë, të punë të listë. Po programi Jerion Velizë, më thonë, me një synim qartë është, dhe më thonë, të katër ekipet të kryeqytetit. Kush është, më thonë, me që është dhe kryetari për bashkinë, për kryetari bashkisë Tiranës. Kandidati bashkisë Tiranës. Kryetari bashkisë Tiranës. Ashtu, katër ekipet, kryetari bashkisë Tiranës, katër ekipet, dhe më thonë, janë të bashkisë. Shimë si konsejtë. Dhe ta marim si një parashikim, s'ka problem. Me gjitha të okin e regu. Gjdo kush ka bilit e veta. Fakt është blend që, okej, do t'i bësh të, po, ore, unë nuk di të kesh diplomë falso. Gjoja më thjesht, me gjithë se mu, jo pëse mërë, sepse në qasë presim, e kupto, se këto kanë vitet, më thonë që merë. Ure, ke diplomë, që du? Të shi, unë e kam morë të diplomën me vete, të shi se për e bëjmë, unë për e bëjmë të diplomën. Ja, de facto. Ti mund të adërgosh me postë. Jo, unë do të adërzoj, dhe më thonë, për duhe që ta shofi kamera këtu, mund të paraqesi, për e thajmë që të shi. Nuk e di ku do fokusohen. Ky është figurë, është fantastik. Të shi, unë, dhe më thonë, diplomën e kam marë në Institutin e Lartë Kulturës Fizike Vojokushi, në atë ko. Do të them numërin e amëzës, dhe më thonë që t'ja u them. A që t'jeni në regullë. Ato thonë, dhe më thonë, sot, Universiteti i Sporteve, sepse akoma ata nuk e kanë qartë, dhe më thonë, ndryshimin e emrit. Qartë nga? Që është ndryshuar vetë e kanë, dhe më thonë, kanë bo këtë punë, dhe vetë nuk e magmen. Numëri e amëzës, i thema saj zonjës. Numëri e amëzës, jo, gerti pritjer. Numëri e amëzës është 33-24, fraksion 13, i thema saj zonjës. Kënjësia numër 8. Me gjitha të blend, që thot ka diplomë falso, po shqyqy që smeren dhe me familje, si smeren me pjesën tjetër. Kartoni shmeren si shmë se sa numëri e amëzës. Më sjaron një gjë, me djenin të ndë, sepse unë i mëshoj projektit që eftoj edhe regjinta për cili prapë, kur ka një deadline që të mbaroj, a i shumë i rëndësishëm për gjithë krye qytetin, sepse ka qenë një projekti cili është lançuar shumë ko para se të vinë të zhurma e fushatës lokale. A i projekt, dhe më thonë, ka ko që, dhe më thonë, unë flasë, dhe më thonë, që para një viti e gjysë, me projekti, dhe më thonë, që e kishim, edhe, dhe më thonë, qeveria shqiptare që kishe si projekt, para një vitë e gjusë, që morëm dhe qeverin. Sa u prokurua, sa u bërë gjitha gjera, të shi ajo dërkon e vetë, kanë filluar dhe ato punimet, në qofë se mund t'i shonë, në më thonë, kanë filluar dhe punimet, i panë dhe pak më parë në fillim. Besoj se besimi është, ka dhe një shumë prej 6 milion euro, të vendosur pikërish për këtë gjithë dhe nuk është pak.
Besoj të më thonë ajo do kone vetë, po rëndësi ka të më thonë që jemi në këtë drejtimi dur, shë më thonë sa të filloj puna, pastaj çdo gjë do të shkojë në vendin e saj. Por, mirë, dakord, fakt është që nuk të konvenon me ngjyrën. Tashi nuk ka rëndësi ngjyra, rëndësi ka se çe kemi, jo, nuk ka rëndësi ngjyra, rëndësi ka, jo, rëndësi ka të më thonë që Blend Stojan Velie është një njeri, jo pse do t'i bëj edhe publicitet, do të thonë se un kam qenë një ndër kundërshtarët e tij, un ja kam thonë vetë që më përpara, ha, kam qenë kundërshtar, jo pse ashtu, do të thonë. Por më thon drejtën është një njeri që unë e njoh çiku ka qenë edhe ministër që më ka ndihmuar ku kemi pas aktivitete për fëmijët, për sportin e për gjithë. Hapësira informative, hapësirat kronometrike elektorale gjatë gjithë ditës në televizion janë prezente, megjithatë ajo që desha të them është që duke shmangur pak për të mos e ulur shumë peshën e peshore sepse jemi në kohë fushate. Më shuaj një kureshtje, duke qenë se u shpreh për këto pika, të dhëm shumë fakti se si u mbyll sezoni për Tiranën. Ti je lojtar vetë, ke qenë lojtar vetë, je drejtues tani, dhe kam përshtypjen që gjitha i lek i hedhur në këtë kohë vështirë, nuk ju kthye mbrapsht atij burit, nuk u përligja investim. Tashi, unë me Refika Lilin, unë e kam, do të them, jo vlla, po kalu vllaj. E kam mbështetur në situatat e tij më të vështira. Flas jo financiare, sepse s'kam pas mundësi, por në momentet më thonë që Tirana ka qenë keq. Po. Siç ishte edicioni jo këtij vit, po një më përpara. Që shumë njerëz që sot flasin, ë, keni mbështetjen ton, vinë në stadion, vënë shall, ë, edhe hiqin sigur po ndihmojnë. Tashti, do të thonë këtë vit që ishin, keni edhe mbështetjen. Çfarë mbështetje? Mbështetja, njeriu njihet ku je në situata të vështira. Siç ishte Ridi me ekipin vjet. Po. Jo pse do dalun ndaj burri mirë, mirë po unë me një grup njerëzish, me miqtë e Ridit, nuk kam qenë vetëm, ë, ta kemi mbështetur në çdo situatë. Kemi shkuar në përrethe, e kemi mbështetur Tiranën, që edhe në vjet keq që lojtarë të Tiranës, shokët e mi që kanë mbluj deri dje, ë, më thonë, nuk kam pas besim që Tirana, se ishte puna, ne kemi qenë në emision bashkë, edhe ti e mamën. Tirana, më thonë, ishte një situatë krize, më thonë, ishte duke dalë nga kategoria. Refika Lili e ka marrë klubin e Tiranës futbol me 12 pikë. Edhe Tirana ishte gati për ty në Europë. Po ky vit ishte gjuna, shkoi u mbyll në një mënyrë, e kishte në këmbë të veta, në një farë mënyrë Blend. Ishte gjunaf, merdi keq, merdi keq, mirë po, tashti, kjo ishte, ndodhe edhe kështu në futboll. Ndodhe edhe kështu, megjithatë më vjen keq, më thon se ka harxhuar lekët, nuk ka pas mbështetje as nga bashkia, as gjë, vetëm me forcat e veta. Aha. Edhe më mirë që ndodhi kështu. Ë? Domethënë më mirë që ndodhi kështu që paktën bëj një ekip ka kohë të shit, merret edhe me për vitin e ardhshëm. Edhe për vitin e ardhshëm. Dhe kjo në aspektin e Tiranës. Bën planifikimet më të mira për Tiranën. Si të duken duke mos përmendur Blend, për qend kujdesim duke mos përmendur emra apo në tërësi me çka ke dëgjuar deri tani, jo thjesht për Tiranën, por në rang kombëtar, premtimet elektorale sportive. Si të duken? Janë thjesht ato fryrjet e momentit para zgjedhjeve, po të japin një lloj ideje, domethënë që se ti e njeh, edhe kur e dëgjon thotë po jo, kjo është e pamundur kjo gjë të bëhet. Është pa mundur kjo gjë të bëhet. Unë në biseda që kam pas me mikën tim Velien, më thonë, po, për Tiranën. Jo, se do më dalë këtu ke fushën. Jo, po të them, do thonë, fushata i pranot gjitha. Gjithë flasin. Do bëjmë këtë, do bëjmë atë, do bëjmë kështu, do bëjmë kështu. A? Po. A, shu. Të shi që dalë edhe ke Tirana, se, po im shohë fort ke Tirana, më thonë, është dhe Partizanit, është dhe Dinamo. Natyrisht. Rion Velie ke projekti vetë për njësit bashkjake, ha? Për njësit bashkjake, thënë, dhe bëj fusha, sporti, terene sportive për fëmijët. U do një dalje publike për disa ditë. Unë thamë e bo, sepse unë dhe jem nesër, dhe vi praptu, sepse unë kam besim dhe më thonë ke vizionit ti. Ok, këtë të kuptova, po në rang kombëtar, se nuk ka premtime elektorale vetëm në Tiranë. Çfarë them unë ty, më thonë, dalin të gjithë edhe e kanë të qëndrueshëm sportin. Në Elbasan, a u bë ky stadiumi? U bë. Kanë fillu punimet në Shkodër. Po. Ha? Do fillojnë punimet ke kompleksit Dinamos. Po. Nesër pas nesër, do fillojnë punimet
Më marrin në bashkisë, ke njësit për terrenë, për sportin e për gjitha. Çfarë duhet bënë më këto? Pra po bën fakt në një farë mënyrë, apo jo? Në një farë mënyrë nuk të duken... Për 18 muaj, u bën në Elbasan. Kanë fillun në Shkodër, do bëhet me nej në qytet tjetër, Vlora, ku mund bëhet, do bëhet në Tiran. Refika Lili, me legët e veta, është u bëhet kësër mësë të rmafi. Presim dhe bashkisë, presim edhe marrën në bashkisë, që të vendosën gjërën bëjë. Duhet pa tjetër, me që dëgjova unë emision, duhet pa tjetër, pakten me konstituimin e organeve të reja, duhet pa tjetër të jepet leja që të bëjt ajo gjë e bukur e një impianti të rritë. Jepet leja të bëjt atë projekt që ishte relativisht i bukur, me i farë mëre. Dhe kam përshtypjen që ti do të bëshkë, do më dërhysh fort. Gjithmonë, nëse do kishë mësi të bëshkë. Jo, unë do dërhysh, do më thonë fort për të mirën sportit se më vje keq, më thonë drejtëm, sepse ka kaq vite që është lënë harresë. Nëse do kishë gjendorë të bëshkë. Premtimet, unë aqë sa kanë dorë, unë e bëjë. Se ju e dini, jo, jo, ju e dini gjertë, që unë, do më thonë, unë nuk e kam për turpë, që të kërkoj për një gjë që është për të mirën e rinisë, për të mirën e sportit, për tifozët e Tiranës, të Partizanit e të Shqipërisë. Okej, të mirë kuptoj. Zoti Rexhep, se ishim edhe pak në ambient sportesh, nuk kemi thjesht sporti me librin janë të ndërthurë. Po pa tjetër, sepse të dy me edukimin e njeriut, me edukimin psikologjik, kulturor, artistik dhe sportiv, është pjesë e edukimit. Jeni prezent edhe në Kosovë së fundmi? Sot hapet panajiri 17 i librit në Kosovë, Shpia Batose Fanoli, si edhe shumë dhe tjera, merë pjesë dhe pra dhe Shpia Batose Fanoli në këtë panajirë të rësishëm. Më ka marë pjesë në panajirë në parë, që ishte që organizua fill pas shërimit të Kosovës, në nëndorë të vitit 1999, pra Kosovë që rënë qeshorë dhe në menjëherë në nëntorë u mbajtë panajirë i parë, ishte një panajirë në tepër që një fest, mërë në pjesë personalitetet nga më të shqivurat nga Shqipëria. Pra pra një është e madhe, publiku Kosovar e do librin, apo jo? Publiku Kosovar e do librin si që do gjithë publiku Shqiptarë. Librin është, e thashtë dhe herën tjetër, Shqiptarët janë një popull lexues, edhe Kosovarët lexojnë shumë. Aq më tepër që ata kanë patur mundësi, që shumë nga ato vepra që tek ne ka qenë ndaluara, ata e kanë lexuar në serbisht. Tani i duan në gjuhën e tyre, në gjuhën tonë, gjuhën shqipe. Unë nuk zova shumë dhe nga projektet që ka Zotin Nallbani për sportin dhe Bashkia e Tiranës, dhe unë shpresoj që edhe me një strategji më të plotë, se këtu nuk është vetëm fjala për ndërtime, po kaloj tek sporti pak, se më pëlqeu shumë mënyra se trajtoi lotëria dhe e dua shumë sportin, e kam dashur shumë futbollin. Duhet përveç ndërtimeve, që premton janë shumë gjë e mirë, duhet jam mend, po pak a shumë kam marrë pjesë, kam punuar në për dikastere shtetërore, duhet bërë një strategji, jo thjesht të bëjnë disa ndërtime, cilët janë shumë të vlefshme, po do të bëjnë strategji afat gjatë për sport, sepse dihet që në Shqipëri kanë dalë futbollist të nivelit botëror, por kanë dalë jashtë. E kanë marrë nismën këtu dhe kanë shumë qyra. Ka duhet investuar brënda për brënda, apo jo të fajnë? Duhet bërë brënda që të bëjnë një strategji që shumit se atyre të betën edhe këtu. Edhe këtu. Kjo që bëtë është shumë mirë, por kjo i takon një politike, i vetëm një të një partije. Të gjitha partive, mendoj unë, një strategi afat gjatë. E mirë kuptoj. Jo thjesht disa projekte për fshat, por një strategi afat gjatë. Konkrete. Me gjitha të këto strategi dhe vonojnë, Zotë Rexhep, por... Jo, dhe ndarë dhe pjesët dhe segmente, ja, pjesë e strategisë është kjo që thasë, Zotin Blend. Mirë Blend, nuk di, jemi në limitet e fundit. E vërtet. Jemi ende jemi në fund të transmetimit. Në fakt kemi ndërthurur mjaft mirë librin edhe me sportin, edhe me pak politikë është pamundur në këtë fushat, cila po ndodh tani. Edhe me pak diplomë, sepse kemi shohur dhe fakte, po pra të rëndësishme sot, për të hedhur poshtë të gjitha zërat, cilat nuk mungojnë, duhet thënë gjatë këtyre ditëve. Jemi gati për ti, kur Gerte? Unë them kështu. I falenderoj mishtan, falenderit shumë. Blendi Nallbani, Rexhep Hida, nga botime Fanoli. Stafete kalon Departamentit Informacionit me zhvillimet e ditës. Dita është voluminoze, sa vit dhe afrohet data 21 qershorit, shtohet agenda politike. Për qenë prezent, Ora News është gjithandej naturisht në ekuilibër të pasqyrimit informacionit. Ne po ikim, për sot, nesër në orën 7, apo jo? Absolutisht. Jemi këtu prapë, në takoshtë. Here we come.